në momentin kur politika nuk është ideal, por është profesion, unë nuk e kam profesion politikën, dhe këto e them edhe me ditë që asnjë votë se marr, edhe me ditë që kur nuk bëhem deputet, nuk e kam logjikën e profesionit në politikë. Edhe unë mendoj te Veberi kush e ka të qartë, ka etikën dhe profesion, po s'po duhet ty në laboratet të rënda. Ajo e dyta çka duhet them. Unë mendoj që Kosova në një moment caktuar e tash ka nevojë për, unë e them, për konceptin e vizionit politik. Edhe këtu isha tri kategori, isha politikanët, që dashtë pa dashtë, për mes tyre është vendimore politike, isha intelektualet, kudo që mund të jenë, cilën do parti dhe pa parti fare, dhe unë isha mediat. Mbili këtë kategorinë e fundit, ndoshta e shëtë të barazvlefshme, edhe me këto dy kategorit e para, për më smeton momentet të caktuara edhe për para tyre. Unë e kam bindin e plot, që edhe digitalizimi medjave, format e ndryshme, natyrisht dinamizmi, teknologjia moderne, kanë bërë që idet politike s'mund është me menaxhu më një njeri. Duhet ta pranojmë se mund është as vendin me menaxhu më si përpara, edhe nuk mund është me menaxhu as familjen si përpara. Teknologjia moderne krijon mundësi që ne ta fitojmë një ide çka po ndodh tash në New York, dikun tjetër. Çka i bie kjo? Kjo bie që unë kam thënë një rast kur ligji si bie tamam një populli, duhet të ndryshojë ligji e popullit. Dhe në këtë rast duhet të ndryshojmë ne përballë kërkesave të qytetarëve po dhe të botës demokratike. Përpara, unë e di që kemi pas bashkëfletëse dem të mirë për qëmi media dhe kanë kontribu shumë, jam mirë njës. Por ma shumë kanë shku media dhe i kanë pyt politikanë që ka pëndodhë, dhe unë kom përshtypje që vitët fundit me shumë shkojnë politikanë dhe pysin media që ka pëndodhë në politikë. Ata mund të jenë të bashkëdizuar dhe është mirë, dhe intelektuar, mendimi intelektuar dhe është shumë rëndësi për konceptin. Realizim do të jenë njerëzit që fitojnë legitimitet demokratik, s'ka në demokracim një tjetër. Demokraci mund t'jesh përshkruesi më i mirë i botës, shkrimtari më i mirë, po vendimarrjen duhet ta kalosh përmes institucioneve. Dhe në këtë drejtim mendoj që duhet këtë një trekancë për qëj. Politikan duhet jenë më të hapur një koncept. Nuk është shumë rëndësi partia politike sa më rëndësi koncepti ose vizioni për Kosovën. Një përmendet partneritetin ndërkombëtar. Nëse një partneritet ndërkombëtar ndërtohet mirë ose keq, nuk i takon ajo vetëm një partie politike. Është diçka që ndodh për gjenerata që ende s'kanë lindur. Nëse ne bëjmë një marrëveshje ndërkombëtare, nuk i takon një individi një partie politike. Dhe kjo është një punë më e madhe e përgjithësisë se sa ajo që mund ta bëjmë si individ ose si parti. Dhe e dyta, intelektual, edhe sa të rëllë besej se cili e din, po përfshi pre akademiskenca, universitet dhe tjertë, nuk mund t'jenë vërejtus pasiv të fatëve të kombit. A e të satëri janë përgjës për t'kallumën tashmën e tarmën e kombit. Nuk mund të bilet thuhet historie e bund përgjës ata të përgjëshmit. Dhe maj përgjëshmë është një intelektual, për balë obligimeve komptare, se sa mund qëtë me shumë kontribut për një bari, me shumë respekt edhe për punën që e bënaj, por intelektuali nuk është shkollu veç mi mojtë dy orë mësim. Po dhe me dhënë kontributin dhe e treta mediat. Media duhet të bëni seleksionim, unë i kësha aftu seleksionim për politikan. Le shkoj me seleksionim Darwinit negativ, për se cilin për njësh. Por për vendin, për konceptin, për ADN në Kosovës, nuk duhet bëni seleksionim negativ. Ne mund të themi që Redin Kushi nuk vlen për këtë dhe këtë, po çështja e Kosovës vlen për këtë dhe këtë. Atë nuk duhet ta krijojmë logjikën e shtetit që mos ta duam. Unë e kam bërë sidomos jashtë kur del, ti keni përshtypje që vi edhe nga njerëzit këtu, e di që vendi ynë ka nevojë për më shumë reforma, ekonomi më të mirë, rendëlizh më të mirë, integrim evropiane, arsim shëndetësi, gjithë ai dim këto. Por nuk mund ta mohojmë që Kosova është shtet, nuk mund ta mohojmë që kemi arkitekturë shtetit, nuk mund ta mohojmë që kemi infrastrukturë të barazvleshme me rajonin dhe duhet ta ndërtojmë konceptin çka po don. Nëse vitet e ardhme, dhe unë po e quaj, unë jam i bindur që Partia Demokratike do t'i fitoj, dhe Zoti Veseli, edhe i ka vënë konceptet, por po e them që qeveria e ardhme do të jetë qeveri që duhet të mendoj për Kosovën, për qytetarin e saj, për kufijt e Kosovës, po duhet ta mendoj çka mendon edhe Brukseli dhe Washingtoni, dhe nuk mundet. Po e them në një vend të vogël, çfarë është Kosova, me një brishtësi, qoftë edhe ato të dilemave të disa shteteve, për shtetësinë tonë dhe pastaj të mos mendojmë shumë çka mendon Brukseli dhe Washingtoni. Arsyeja kryesore është jo vetëm që kemi ardhur deri këtu me këta. Pra nga buron kjo arrogancë tash në politikën e Kosovës? Po ne jemi shliruar.